Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të shenjës së Demit. Do bëjmë një mesazh për ju nga letrat Lenormand që quhen, janë Oracle, dhe mesazhi juaj për sot është Tower, që është kulla, të dashur Demër. Kulla është një simbol i strukturave të ngritura lart për mbrojtje, por që shpesh herë kthehet në burgje të padukshme. Ajo flet për periudha kur na duhet të tërhiqemi, të izolohemi, ose të vendosim kufi të qartë mes vetës dhe botës. Të dashur Demër, kjo tërheqje apo distancë nuk është gjithmonë një zgjedhje e lirë. Ndonjëherë jemi të detyruar të mbyllemi lart në kullën tonë, sepse nuk ndihemi të kuptuar, të respektuar apo të sigurt në mjedisin që na rrethon. Kjo letër shpeshherë pasqyron ndjesinë e vetmisë, ndarjes emocionale ose mungesës së kontaktit real me të tjerët. Mund të jetë një sinjal se dikush në marrëdhënie është i distancuar, është shumë racional, ose thjesht mban një fasadë për të ruajtur kontrollin. Në disa raste kjo letër mund të sinjalizojë ndërprerje, jo domosdoshmërisht ndarje për një fazë ku dikush ka nevojë të reflektojë vetëm. Kulla kërkon që lidhjet të pastrohen nga kontrolli dhe krenaria që pengon afërsinë e sinqertë. Në aspektin profesional, kjo letër është shumë e lidhur me strukturat zyrtare, punë në shtet, institucione të mëdha, burokraci e kështu me radhë, rregulla. Ajo mund të tregojë një proces formal që po kaloni, si dokumenta, legalizime, vendime zyrtare, por edhe ndjesinë se jeni vetëm në këtë proces, duke ndjekur rregullat, por pa mbështetje të madhe emocionale. Në anën tjetër, kulla tregon një stabilitet që kërkon distancë. Mund të jetë një periudhë ku ju duhet të ndërprerni, të ndërtoni themelet të reja profesionale, por më shumë vetë përmbajtje dhe maturi. Në aspektin shpirtëror, kulla është një vend i shenjtë i reflektimit, të dashur Demër. Kjo është koha kur shpirti tërhiqet për të parë përtej zhurmës së përditshme. Është një dhomë e qetë ku vetëm ti dhe vërteta qëndroni bashkë. Kjo letër shpesh del kur duhet të vendosim kufi të shëndetshëm, sidomos nëse të tjerët po e thyen hapësirën tonë personale. Gjithashtu mund të tregojë nevojën për të shkëputur lidhjes së zakonet që janë të ndërtuara mbi ego e jo mbi dashuri, të dashur Demër.